Një kreshmani me këndoj një këngë të nënës, edhe ajo më kujtoj një një mesele të nënës ime në jesë pas. Lëvdata e saj ishte kjo: djali im ka vetullat më të trasha në fshat. Nëna në jesë pas nuk çante kokën fare se shkisha prapa vetullave. Të shi, mund të vim në themën e ditës. Shumë nga shqiptarët në qahën me këtë menyrë. Por e që kini bërë që livdojnë një që shumë? Edhe kur të thonë me këtë menyrë, naturisht e si kur të presin gjuhën. Se s'kemi lënë kusur, i kemi bërë këtë gjitha, po thuar. Që kishim në program të bëni? Kishim në program të bëni një Shqipërinë të bëni dhe e bëni?